po na kalojm pak minutat. Ku ishte qëllimi? A do të ndaleshit aty? I kishte qëllim që të përtonit edhe më thell. Dhe kjo çështja e armatimit në fakt e kanaleve të armatosjes së njësiteve të UÇK-s që ishin brenda. Ne do të thotë brenda disa ditëve arritëm mi marr ato objektet dominante, strategjike. Nga ku e kontrollonim një hapsirë të konsiderueshme të terenit, do thotë deri tek magistralja Gjakov P, kishim mundësi me forcën e zjarrit, me artileri, me godit, caqe të ndryshme, kurse me prezencën tonë fizike, pa mundësonim forcat serbe me i rimar pozicionet të cilat tani ishin në duart tona. Gjithnjë me parashikimet, me idenë se operacioni jonë ka me motivu shumë të ri dhe të reja të cilat në ndërkohë do të na bashkan gjitë. Kështu dhe ndodhë. Fillimisht ne keshim mungesë të personelit. Kër flasim për një operacion të përmasave të tila, do të thotë ne keshim nevoj me zhvillu një brigadë të mirë fillë, që nëmëran se paku 4.000-5.000 pjestarë. Me 4.000-5.000 pjestarë jenë e gjendje me zhvillu operacione shumë e komplekse. Do thotë, ne luftonim, bronim pozicionet tona, i kemi thyjë të gjitha kundër sulmet, asimetrë nuk kemi të rëhequr mbrapa, gjdo dit ishim duke u zhvillu në numër, gjdo dit ishim në më të fort në teknikë, me furnizime të reja, dhe çdo ditë kishim përvojë më të madhe, më të konsoliduar, më të disiplinuar, edhe do thot ai raporti në mes forcave tona dhe forcave serbe filloi dukshëm me ndryshu. Do thot ne krijonim e përsi. Gjithi me idenë që lufta fillon nga kufit perëndimor, por do të përfundon në kufit lindor. Ne kemi qenë përgatitur për luftë me vite, se të me qindra kilometra me ishliru, do në kohë, edhe ka çmimi. Më varët edhe nga shumë faktor politik, ekonomik e tjera-tjera, më varët nga partneriteti me shtetet aliate e tjera. Do thotë kjo ka qenë ai aspekti strategjik, ishlirimi Kosovës. Në aspektin operativ, do thotë lirimi Gjakovës, Junikut, Pejes, në momentin që ne e vlerësojmë që kemi zhvillu kapacitet e mumar edhe me luftimet të tila, do thotë taktikat, luftrat në mjedisë urbane e tjera tjera. Edhe është niveli maj ullët taktik, do thotë krijimi i një quhet në terminologjinë ushtarake urmë mbrojtja. Do thotë është faza e parë të krijimit të parakushteve për operacione me komplekse, e që ishte që i kemë zhvillu në betejën e Kosharës. Kemë arritë, mi marë objektit dominante, filluar nga krahu i majtë, apo nga veriu, objektin që quhet Mrika, Mërçaj, Mriçaj, ka disa emërtime, Gomuret, Maja Zezë, rasa Kosharës me thellësi tëri të rasa zogët kërshi yllit, pasaj tëri tek hapsira që quhet Zhare, pjesën veriore të fshatit Botush, komplet fshatin Koshare, kalojmë djathtas në objektin Shkoza, një objekt shumë dominant, tëri tek objektet në krahun e djathtë që quhej Maja Glava, dhe gjitha këto objekte dominante nga ku shikushmëria është e mirë, drejtimi i zjarrit është i mirë, janë pozicionet mira dominante për mbrojtje, po ashtu dhe pozicionet mira për mësymje. Gjitha këto kanë qenë, do të thotë, nën kontrolin e njësive tonë. Mirë, do dalim gjithsesi, jemi farë në fund të emisionit.